Aleksandër Zoto, me origjinë nga Aymara, ka lindur në Saint-Étienne të Francës më 1939, ku ka mbaruar dhe studimet universitare. Është specializuar në filologji klasike për greqishtën e vjetër dhe latinishtën në Lyon. Prej vitit 1972 ka punuar si profesor i letërsisë frënge, por ndërkohë vazhdoi të studionte letërsinë dhe gjuhën shqipe. Aleksandër Zoto ka ardhur për herë të parë në Shqipëri në vitin 1979 dhe në vitin mësimor 79-1980 ka punuar si lektor në Universitetin e Tiranës. Është autori i librit Nga Skënderbeu te Kadareja, ku nuk merret vetëm me letërsinë, por dhe me historinë e Shqipërisë. Aleksandër Zoto ka përkthyer nga Shqipja në frëngjisht disa vepra të Ismail Kadares, Dritëroa Gollit, Vath Koreshit, Fatos Arapit, Dalan Shablos, Lazgush Poradecit, Niko Kacalidës, Gjevair Spahiut, Agim Vinsës e të tjerë. Po ashtu, ka sjellë në frëngjisht autor nga Kosova si Ali Bodrimja, Eqrem Basha dhe ka përgatitur vëllimin me poezi të poetëve kosovarë. Aleksandër Zoto, në të gjithë këto dekada, ka qenë dhe është një zë i fuqishëm në botën frankofone për letërsinë shqipe. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, sonte padyshim edhe ju e kuptuat që në studio unë kam një të ftuar shumë të veçantë, një mikun tim të vjetër, mikun e shkrimtarëve, poetëve shqiptarë të gjitha trevave, profesor Aleksandër Zoto. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Diana. Mirë se erdhët në studio. Mirë se ju gjeta. Her pas here vini nga Franca në Shqipëri. Patjetër. Qëllon. Më duket edhe me çdo rast do të kam ardhur dhe do të vij. Gjithnjë. Të kem vetë. Po, është e vërtet. Dhe kësa radhe ju ishte, unë përfitova nga rasti që ju erdhët për festimet ju bënë për ditë lindje në Dritëroa Gollit. Natyrisht. Ju kështë eftuar akademia. Po, unë isha gati të veja edhe pa aftes. Edhe pa aftes. Por, sa po mësuan ata, u treguon shumë, si gjithmonë mikë pritës nga Nalimeje, edhe mëftuan, mora edhe një ftes, e cilë me lehtësoj edhe nëzirjen e pasaport, se nuk e kisha në regullë në filmin. A, dhe me atë rast të regulluar. E nëzore pasaportet në kokë, edhe erda, edhe u kënakja, edhe u mencionova shumë, këtë isha këtu. Në këtë ngjarje. Por, për të ngjarje. Në këtë ngjarje, është e vërtet. Se jam përkthyesi i drejtorit, prej shumë jo më rënjeve për te, vetëm, por edhe për prozën e ti, edhe për poezinë e ti. Dhe e keni filluar, le të themi, para 20 vjetësh. Kur keni ardhur për herë të parë në Shqipëri? Në Shqipëri kam ardhur nga fillimi i viteve 80. Mu në vitin 80. Në 70-të. Ndoshta në dimër 79 dhe pas duke në kalimin, në kapërcjellin e vitit 79-80. Ky udhëtimi i parë ishte në kuadrën e shkëmbimeve universitet me universitet. Të Saint-Étienne-it me... Universitetit Saint-Étienne me të Tiranës. Me Universitetin e Tiranës, po. Edhe një kësisht, natyrisht, unë përfitova nga rasti universitar, për të se sa po kisha ledzuar, diljan nga ledzimi shumë i egzaltuar i dimrit të fundit të Kadares. Ka qenë një lexim shumë i egzaltuar, shumë emocionus. Se ju e kishit marë librin ndërkohë? E kisha, po, e kisha porositur, kisha ashtu si kisha porositur edhe gramatike për ta mësuar gjuhën shqipe, sepse ju kishit lindur në Francë. Isha autodidakt. Prandaj, edhe nga gëzi, prandaj kërkova me këmbën ngulje, të pikisha, të takohesha me Me prezentonin me disa shkrimtar, Ismail në ratë të parë. Më kujtohet, kisha shokërues të ndjerin Muzafer Xhaxhiu, profesor Muzafer Xhaxhiu, helenist e latinist i shkuar, edhe Nashi Orgaki. Pra daj, ata bushën mendjen Ismailit të vinte dhe që të takoja, që të kisha. Këtë njeri që ju kështë lezuar romanin. Po, po, gjithë sa po e kështë lezuar, të shifja për sy. Se vërtet. Të gjallë, si që gjithë. Pra daj, e pasaj danë nga dalë, u prezentova edhe në kryesin me Dritëroa Gollit, me zyren Dritëroa Gollit, me quen në disa udhëtimit të më vonshme, kë ishin në kuadrën e pas ftesës, me ftesë, nga lidhja. E shkrimtarë. A dhe shkrimtarëve edhe gjerë në vitet 90. Pasaj vazhdoj një veprimtari shumë e gjatë e juaja. Veprimtari, po njëshu të vazhdojshme.
Le të themi që na të kohë jemi njërë dhe bashkë, sepse unë punoja të Ele Letra Albanez, që ishte kërëredaktor. Ja, këtu kemi një nga numrat, Kjo është i vitit 89, por këtu kemi të vitit 84, se kjo revist filloj të botoj në 1980. Pikërish kur ju ishit në Shqipëri. E vëtet, kjo është një koincidencë. Një koincidencë. E mirë për mua, edhe biletë të thëmë një anekdotë, se parat e para kjo fitova, si përfysh, i mora si lek edhe këtu. Do shë edhe juve mi kjeni dhënë në dorë më dorë. Jepë të lidhje shkrimtarve për përkthimet. Dhe për kuriozitet të lexuesit këtu përkthente të Jusuf Rioni, këtë revist. Po, ishte Jusufi. Ishte Vedat Kokona, ishit juve, dhe një kushëri i Jusufit. Po, cilin kemi bërë atë antologi të prozës shkrimtarve. Po, do flasim pak më vonë, edhe Edmond Tupja përkthente poezit. Edhe Edmondi, po. Përkthente poezit shumë në atë kohë. Mjaft përkthime kë bëra unë më vonë, unë mbështeta në punën. Në punën që ishte bërë të Letra Albanez. Për shembull, për sa tekste kjo ishin me vështirësi gramatikore për mua. Kuptoni, që kisha nevojë të... Kjo ka qenë një kontribut shumë i madh, dhe unë të them ka qenë veti Kadare, sepse ai kërkoi, ishte edhe kryeredaktor, ai e kërkoi daljen me këmbngulje të kësaj reviste bashkë me Agollin, po ishte kryeredaktor dhe u përzgjodhën pjesë shumë të bukura shqipe që u përkthyen dhe që e vetë një dritare për në Francë dhe për në atë kom. Kujtohet që për mua ka qenë një shkollë të punoja me ju dhe me kolegët tuaj në ato vite. Dhe ishte bazë për antologjinë e prozës shqiptare, që është e shkruar atje, e paraqitur nga Aleksandër Zoto. Prandaj, në këtë revist, unë kisha botuar, një novel e njohur shumë këtu, të njohur shumë fanë këtu nga Vasco Reshi, të njëtë, Das Mesakos. Das Mesakos, po më kujtoj shumë mirë. Dy të Dallën Qapros. Edhe dy regjime të Dallën. Dy mikë në kanë i kur të në, dhe kjo në vjen mirë të rikujtoj. Këtu, Vasco Reshi në thamë Das Mesakos dhe Dallën Qapros. Das Mesakos edhe të Dallanit. Mbrën nga një partizani edhe një tjetër kështë më kujtoj ti. Jo, Kubeja. Kubeja. Interesant Kubeja. Po, ishe një tregim shumë i bukur. E bukur, sepse duke i kënduar zhvillimit ekonomik kjo u bë. Po. Dilnin personaje, dilnin njerëzit, po. Si të them, pitoreske, të asaj kohë kjo u shua. Po, kjo është vërtet. Duke i kënduar rinovimit të jetës ekonomike, po prapë i këndonë... Dili njerëzit që punonin atje. A të jetë kje... Zjente atë. Që zjente. A mua më kujtojt që pregatitja e antologjisë nuk ka qërë një punë e letë. Jo, ke kjene... Atere u prezentua letërsia Shqipe në Fajar. Në Fajar, me... Dhe më thonë, se desha unë kje parathënja, të ishte jo vetëm një parathënja... Që ju e prezentuat, po. Po, po, me ndihmën nga ca arsimtarë dhe dijetarë të këtushëm. Po, sa ishtë një studim që ju keni këtu në këtë liber, po. Por, ishte jo vetëm për letërsi, i kushtova një pjesë të parathënjës edhe kinematografisë, teatrit... Kështu kjo ishte një hap, një dritare, ndaj hap për gjithë kulturën shqiptare. Me gjithë se faket, natyrisht, ishin të mbushura me tekstet prozë. Po, këtu ka disa autorë dhe unë do të i lexoj thjesht për të kurikujtuar, edhe unë vetë mbaj mend që ne atë kohë botuam, po, është Anastas Kondo. Kondo. Jo, janë shumë këtu autorët, janë Stereos Pase, se është pjesa e kohën nga të vjetrit, kemi nga proza e lashtë, kemi për shëmbull, kemi Marin Barletin, Frank Bardhin, pasaj kemi Migjenin, Mitrush Kutelin, që më vonë ka autorës i Stereos Pase, Ivzi Sulejmani, që është nuk është autorë nga Kosova, Dimitru Shuterigi, Fatmir, Dritro Agolli, Ismail Kadere, Anastas Kondo, Dalansha, Recep Qosja. E Qosja, po. Neon Prifti, që ishë të gjimtarë shumë të mirë. Sotir Andoni, Elena Kadare, Azem Shkreli për sëri. Edhe Azem. Nga Kosova, Vath Koreshi, që thamë. Teodor Laqo dhe Arif Demoli, nga Kosova për sëri. Përpiqeshim në atë kohë të botonim nga autorët e Kosovës. Po, me hapsirë. Me hapsirë. Edhe të... Në toksorë. Edhe të Letër Albanez, neve kishim, vinim gjithmonë poet nga Kosova.
ose me ato mundësi që kishim. Shukë, ka kënë një pikë të... Këtu ka një moment... Po, janë... Janë përkësysit. Jemi tri përkësys. Po, Jusuf, unë... Vrioni, Aleksandër Zotë dhe... Dhe një Luan Gjergi. Luan Gjergi. E cili është pseudonim. Është pseudonim, sepse në qasin e fundi, a i përgjekësi i Botus Fajar, tha se ne dhe këtu i japim emrat detyrimisht i përkësysve. Po. Së bëhet të... Nuk lejoj. Po, të sensurohet. U desh të gjendet një emër për përkësysin e tretë, por duke mos kjenë një Vrioni, Aziz Vrioni. Se ishte kushëriri Jusufit, Aziz Vrioni. Ismail me drejtëron dhe Dalanën, biseduan për një qasë, dhe duhet t'ia shpjegojmë, ja jetën këtë e paguzuan. Duhet t'ia shpjegojmë teleshikuesve që Azizi, me qënë se ishte i ndëshkuar nga regjimi, nuk e lejonin të votonte. Me sovën për vonë unë. Ju e kuptuat për vonë. Si anekdot, paka shumë komik më duk mua. Atëhere, po, a i bërë një punë shumë të madhe. Do më thënë t'i gjendën nga personët të tjerë, një... Por, se më tha, kjo është të konkluzioni anekdotës, se Azizi, kështu dëgjova, u tha, se të regoj, se shumë i kënoj, i kanë shumë bukur, ma kanë gjetur. I përqejo pseudonimin. I përqejo pseudonimin e ti. Ja, dhe a i mbajti një peshtë madhe të përkëthimit në ato 12 vjetë, ka përkëthyr shumë. Po, le letra albanes, ka dhënë mjaft kontribut. Shumë kontribut. Dhe ande ju morën që ju vunë në antologi, por nuk ju vuas një herë emrin. Tashti, unë shpresoj që të botohen ato përkëthimet e ti të vjetra me emrin e ti të vërtet, sepse dha një kontribut shumë të madhe. Me thënë, ndërkohë ju përkëthyre dhe autorët të tjerë, si Lazgus Paradesi, për shumë. Lazgus, po, kam përkëthyre një cikl poezisht, naturisht kë e futa edhe në të partë, në ato antologi të gjerit, mbarë për mbarë, poezin shqiptare, të gjitha treva. Ju e futët në antologjin e poezis shqipe, apo e botuat më vete, Lazgushin? Jo, e botova më vete në... të shokiruar me një studim. Studim. Këma përkëtheu miku im i vjetër, Ilija Lëngu. Pa. Edhe, por, naturisht e kisha me migenit e derada e të gjithë, e na jemi naturisht në të antologi, kë antologi dhe la poezi albanese, e desha të kishtë një kontrapoint paralel me këtë prozë. Me antologjin e prozës. Po. Këtë plotësoj, sepse vendi ishë, këj vend është, djetë njifet si vend ku poezia koma ka adhurus, më te për ndosha se vendit të tjera. Ju e mendoni këtë, që në poezia në Shqipëri që ndronë fort akoma? Po, akoma, më fort, po. Edhe aspiratët, dëshira për e shkrimtarëve të rinë këtu, është këtë dalin në pahë në përmjet poezis, a kësa në përmjet prozës. Po, po, po tani poezia është pak me vështirë për të botuar, për të botuar. Kjo zdo të thotë që poetët nuk janë gjithmonë, më të shumë të mirë. Vëtet, edhe poezia për këtër, të gjesh një botuas në Francë, të interesohet për poezi, së parë, poezia për këtër, së dytë, poezia për këtër nga Shqipja, së tretë, vështirë. Po ju, të gjithë këtë, do t'i rikëthesha edhe pak fillimeve tuaja, se e kaluan pak shpejt, atje në Sant Etienne që ju ishit profesori, letërsisë frënge, por ndërkohë vazhduat Shqipe në studiuat, atje kishte, është një vënd që ka shumë kolon shqiptare, emigrantë vjetër, nga Imara, nga zonat të tjera? Prindrit e mi, babi në krye, në filim, i cili erë në moshën 14 vjeqë në Francë, 14 vjeqë, por në bashkë i shokjurur, duke ndjekur, rrugën e vlezërve të mëdhenje. Simo Zoto dhe Stefan Zoto, kje ishin më të mëshuar vlezërët e ti. Prandaj, vjen në Francë, babi, sepse në atë kokë, në ato të dyzetat të ty, minjerat të ati vendit të refi, Saint-Étienne, jo Lyon, Saint-Étienne, minjerat këshin nevoj për punëtorë, pas humbjet të mëdhaja të luftës së parë botërore. Prandaj, unë gjesh aty në Saint-Étienne në minjera në një
një koloni shqiptare, kryesisht nga jugu, naturisht, mjaftë të ngjeshur. Rinin bashkë. Edhe rinin bashkë, sepse kishin të gjithë malin e vendit, dhe mblidheshin. Unë kam kujtime nga fëminia ime, ku mblidheshin në rreth tryezës se kokë më kokë. Ata dhe kujtonin, pa. Ato polifoni. A këndoni këngë polifonike, po? Edhe thurnin këngë të vetë për fatin e tyre. Kjo është, s'me shuhet kur nga kujteza. Prandaj, duke u rritur, do thëmë se krykëzimi i kulturës si më frangje, me këto rrethana historike familjare, më quan dëshiren ta përvetsoj këtë gjuhë. Sepse neve në shtëpi më te për këshim sjell frëngishtën e shkollës, edhe gjuha e prindrëve dhe nëjën e filimisht ka kjena jo grekisha i marës, por me bashkadetarat të flitë, ishin dy gjuhës. Ishin dy gjuhës, si që janë gjithmonë. Edhe unë duhet të bëmë dy gjuhës, por ishtyën nga kultura jeme frange. Këtë duhet të shënoj. Po, sigurisht, ishtyrë, sepse ju ishit frankofon. Po, kultura ke më da Franca, se unë jam profesor letërsis frange. Po, edhe më mirë kisha lehtësi, sukses dhe studimet e mija në gjuhët e huaje, anglishtë, për pak u bëra profesor anglishtë, edhe pastaj më tharë. Po, jo, thash, më mirë profesor i letrave klasikë, theme frangishtë, latinishtë, greqishtë, e vjetër. Po, më deshte plotësoja, duke mësuar edhe Shqipën, edhe shumë shpejtë mësova, dhe kjo në vitin 78, si që thash, lezova në tekst, kërë arritë që lezojë në tekst? Cila prozë? Dimri i madhë, version i dytë, i viti 77, edhe ishte një mrekulli për mua, edhe bilje u deshte të frenojshë, të mos mbaroja lezimin të prerit, të kuptonit. Edhe pastaj erda këtu edhe ishte një vazhdim logjik edhe i detyruar për bua edhe gjerë tani, edhe pas asaj periudet të sistemi të më pashë. Edhe në bas viteve 90, juve, po për këtë gjë, ne do të flasim në pjesën e dytë, tani do të ndërpresim pak minuta për hapësirë publicitare, do të rikthehemi në studio. Ashtu. Ce sont les filles de l'Orient jolies. Ce sont les filles de l'Orient. Mon Dieu, qu'elles sont jolies, l'on lire là. Mon Dieu, qu'elles sont jolies. S'en vont le soir se promener jolies. S'en vont le soir se promener sur les bords de la rive, l'on lire là. Sur les bords de la rive. En regardant de vers la mer jolie, en regardant de vers la mer, elles ont vu trois navires l'on lire là. Elles ont vu trois navires. Matelot joli, arrive, beau matelot, te souhaite la bonne arrive, l'on lire là, te souhaite la bonne arrive. Et si mon marin est à bord joli, et si mon marin
encore meilleur arrive l'on lire là. Encore meilleur arrive. Mon marin n'y est pas joli, mais si mon marin n'y est pas, au diable vos navires, l'on lire là, au diable vos navires. Ce sont les filles de l'Orient joli, ce sont les filles de l'Orient. Mon Dieu, qu'elles sont jolies, l'on lire là. Mon Dieu, qu'elles sont jolies. Rikthehemi në studio. Dhe ishim e mbyllëm duke thënë që dhe mbas viteve 90, juve vazhduat, nuk e shkëputët lidhjen me letërsinë shqipe, tashmë ishte pjesë e jetës tuaj, ishte pjesë e punës tuaj. Tamam. Vazhduat shumë, keni punuar shumë dhe me letërsinë në trevat e tjera, jo vetëm brënda Shqipërisë. Po. Dhe me poetë dhe shkrimtarë nga Kosova dhe nga shqiptarët e Maqedonisë. Nga Makedonia pak... E qërë e mbashën më duke? Po, aja është Kosovar. Êshtë Kosovar, është Kosovar. Po, është Kosovar, më falni, po. Mund të thëmë këtë tani, nuk është një sekret, më del vitin gëvjen një përmbledhje, një antologi, të mbarë poezisë se qërë e mbashës, miki mi vjetër, një miki vjetër dhe aji, sepse kur nuk kisha vizë, për në Shqipëri, në ato kohë. Në ato kohëra, po. Unë shkoja edhe në seminar, edhe në Prishtin, edhe aji, me kjo ishte frankofon, dinte frëngjisht, përkthen aji nga frëngjisht në Shqipë, prandaj unë njofëm edhe... Tani ju del një libër me... Kemi mbetur me këtë ngusht. Ju del një libër me veprat e ti? Po, edhe prozë, se... Fil pas të rëzirave në Kosovë, i doli një të regim, një vëllim me të regimet e ti, të cilët i kam përfyrë bashkë me të ndjerë në Christian Monteco, e cila ka kjene dhe përfyrëshja e Besnik Mustafajit. Ashtu. Për pak, do të kisha përfyrë një edhe një vepre të Besnikut, por nuk di se si i ndroj programit i përfimeve. Ishte një novel, kjo mua më kështë pëlqyrë, i kërusur në nije, i kështë ti. Po, si do kjetë. Beti mikë së pak, me gjitha të duhet të thëmë. Sigurisht. Po, leti, rikthejemi një qast, ju nga Ismaili, nga Kadareja, ju përkthyet krushit janë të ngrirë. Po, krushit janë të ngrirë edhe esen për eskilin. Jo vetëm në versionet i të parë, por edhe kur a i bërë sa shtes për ta theluar dokumentacion ku di unë në perspektiva e sesë të i pëdyt, po, kjo u botun në kuadrë në veprave të plota të fajari, para se të botoheshin edhe këtu. Para se të botoheshin edhe në Shqipëri, po. Prandaj, edhe ishte një ndërë për mua të përtheja këtë sesë, sepse unë edhe ushin e isha me formim klasike nga grekishtja e vjetër dhe prandaj, të përbaloja një vepër ku kisha për para një Ismail dhe një Eskil, u emocionova shumë, prandaj,
I kam qëar shumë pyetje. Nga frikat të gabojshë. Sigurisht, është një ndërmarje përkëthimi nuk është i letë. Në kurse nga Dritero Agolli ju përkëthujet më kujtojt që njëriu me top, po, njëriu me top, që romani, i parë, proza i parë e ti i ti, edhe pastaj më doli një përmbledhje të tërë, po me ato titull kjo ishte i këtu zhurme erave të dikushme, tregimi ti, fillimi i parë. Duke zgjeruar panoram, do më thënë, në spektrën e titujve të tregimeve dhe novellave. Për prozën, dy vëllim, do më thënë, edhe pastaj një antologi kokët e fundit, pavarësisht nga ato poezi të tije, kjo i kam në antologin e gjerë, të madhe, të mbarë poezi shkipe, akoma të përfshirë edhe arbëreshet, edhe të italisë edhe të grekisë. Andesha, e kisha një pyetje, e kisha një kuriozitet, një kureshtje, ju keni përkthyer dhe arbëresh, edhe i arbëresht e greqisë të italisë. Po, bilje jam tani po përgatitër një botim trigjukës franco-italo-shqiptarit të Deradës, bashkë me profesorin Altimari, Francesco Altimari. Që ka punuar gjithjetën për Deradë. Po, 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 jemi mik të vjetër edhe me të edhe bashkë punojmë, po, për Deradë. Edhe ju shkoni her pasere edhe në Kalabrije, në Sicili? E kam shkjetë. Edhe në Palermë ka kjenë 500 vjetuarin e të themelimit të Piano degli Albanesi. Degli Albanesi, po. A dhe keni shkuar dhe jeni të akonë. Dhe këshu që në këto antologi janë dhe ata prezent, janë dhe ata të pranishëm. Një punë janë zakonshme. Edhe, po, prandaj thamë për Bashën, thamë për Dritëron. Ba, të ashtu do të këthesha. Po, Ismailin kam edhe të regjime të prota, do më thamë. Do t'i rikëthesha pak poezis nga Kosova për të ndjerin dhe të dashurin Ali Padrimja. Po, me Ali kam një histori të gjatë, të gjerë, të thellë, njerëzore. Po. Edhe me familjen e ti, me fitoren dhe me djemët e ti. A ishte njëri e burë shqiptar. Një burë i vërtet shqiptar. Burë i vërtet shqiptar. Tërësin e dëmëthënjë së fjallës. A i ishte në Fransë? Dhe isha i pranëshëm në atyre në tragedi, dhe më thonë të vdekjës të ti, në festivalin Zërat e Mëzdeut, kë zhvilloj se a i ka kjenë, se kemi dy festival me këtë titull në Fransë, në atë kohë, një në set, Zërat e Mëzdeut, edhe një paralel, se ka pasu një, si thoni, ndarje. Ndarje. Ndarje, pasaj. Një në Lodevë. Përëzaj, me Aliun u pokim në festivalin një vitë në set, edhe vitën më tutje në Lodev, ku i mjeri... Humbi jetën. Humbi jetën. Edhe e mendoj që ka që një trishtim shumë i madhë për ju. Ka foljur të shtypë, radioja, s'ka nevoj të evokojnë në prapë. Por ne do të evokonim, le të themi, forcën e poezisë të ti. Ishim mu duke përgatitur në kokën në Kivdiki, pati vetëm kokë të njëfej të prezentoj me botusën e ti për antologjin e ti të parë, kjo doli në Francë. E pati këtë gëzim të pakë. Së paku. E me ilustrime moderne, me një firmë të dëgjuar në Francë, vizatore. E pastaj, ka kë përshtypje bërë kjo antologi e ti, sa kjo, pata mundësi të botoja një antologi të dytë, një botusit tjetër, edhe kokët të futën, një të tretë. Kam tre antologi të poezive, me poezi të Aliu tonë. Ali Padrimes, po, shumë mirë. Dhe kjo është pakten, ju e javazhdoni misionin. E, po, do më thënë për Kosovën, kënaki, më të... Pa tjetër. Êshtë një vëllimi vjetër për Kosovën, Kosovan, Don La Nui. Vua Kosovar, vua Albanez, vua Albanez. Zëra shqiptare për Kosovë. Zëra shqiptare në natë. Në natë. Êshtë nga botimet e mija të parë, kë gjetën rrugën e botus në kohën e trazirave. Në kohën e trazirave? Do më thënë në vitet 90, aty, 89-90. Këtu kemi dhe një vëllim shumë të ri. A kjo është... I Gjevajr Spajus. Êshtë i dyti. Sepse kam një, një shtëpi botusë të veriut të Fransë, edhe kam këtë kësa po doli në Bruxelles. Kjo është në Bruxelles. Antologi poetike dy gjushe e
paraqitur dhe e përkthyer nga gjuha shqipe nga Aleksandër Zotë. Ju i keni, domethënë kjo është në Bruksel ky votimi që ai urim edhe për këtë. Kjo është fundit, është kohëve të fundit. Edhe po, por shkruhet emri brenda sepse nismëtar ka qenë edhe një mik i përbashkët Viktor Bakilari. Ai më tha se pse të botoheshin në shumicë Shumica e poezive që janë këtu brenda janë ato shkurtimet e tij. Shkurtime i thonë, ëh? Shkurtime. Duhet ta shikoj. Poezi të shkurtra. Të shkurtra. Edhe kjo, që janë si haiku, pak a shumë. Të ngjashëm me haiku. Të ngjashëm me haiku. Ndoshta duhet të shikoj këto të reja. Atëherë, le të gjejmë një pyetje të tillë, doja t'ju bëja. Si e presin letërsinë, si e kanë pritur letërsinë shqipe në Francë? Fillimisht, naturisht, Kadareja. Dhe Kadareja kë bëri shumë për shtyp, jo vetë si më shkriptar, kë sinë të një farë egzotizmë shkriptare. Si se e pa njohur. Po, e pa njohur, por u triumfoj edhe si shkriptar me për masa botëror, pa kufi, as një tipi. Pastaj, prapati, naturisht, aji të roki vëmendit për Shqiprinë, por aji e vuri, themi, la barë të u. I la mi la barë të u. Në mënë, kryoj kërkesa të mëdhaja. Sëpësa është një. E kështu kja, ku të vjen një ismil të dytë të një. Kjo është vërtet. Por, ndoshta edhe vëndet të mëdha si Franca, me vëndet të vogla si Shqipëria, pasaj ikën dhe interesi, edhe ka probleme dhe të gjuhës, të përkthysve, të... Vërtet, se unë përkthej shumë nga dalë, edhe ka shumë... Po ju nuk mund t'i bëni të gjithë? Të gjithë. Sigurisht. Këtu kam shumë... Përkthej ka shumë, përkthej të tjerë, edhe brenda Shqipërisë, edhe jashtë. Ca të tjerë, jo mjaftë. Jo mjaftë, ka pak, qështë. Prandaj, duke të bëhen shumë përkthejme dhe këtë... fështohen shanset të dalin në disa autor të rinë të tjerë. Të mirë, pa. Edhe jo vetëm nga brezi i vjetër i me pashme, kë tashme. Pra da jo, unë shpesoj kë për shëmbullën ka një shkrimtar, një poet shkrimtar, shkrimtar, më fali, i cili sështë mund të kjojmë mjafti akoma i ri, edhe është për të dalë, shpresoj, në mos brenda këti viti, vitin për jenë, fjallon e kam për Gëzim Hajdari. Aha, Samir, që është në Itali, Gëzim Hajdari. Jeton në Itali dhe do të jetë një votim tre gjukës franko-italo-shqiptar. A do të jetë në tre gjukë? Në tre gjukë. Është një poet me shumë sukses në Itali. Po, edhe i shpërkësion mjaftë, edhe në glukën angleze dhe amerikane, ka përkësion, unë jam në lidi me përkësion në vëndet e tjerë, anglo-saksone. Anglo-saksone. Ka një poezi shumë interesante, prej vitesh. Ka poezi edhe unë, eshte një vëllim, kë u bëtuë filimish këtu të dritëroj trupi pranishën, korpo prezente. Edhe do të dalë. Nga një shtëpi, kë është edhe franco-italiane. Aha, është një shtëpi që bën botime përbashkë këta. Shumë interesante dhe kjo. Me thënë, ndo një herë në këto takimet që bëjmë me shkrimtarët dhe Balkanin, përveç grekëve, sepse ka një tjetër vënd, le të themi, në kulturën europiane. Po, edhe është një dhe tjetër, për mua si përfys, kam edhe disa grekë. Po, ju keni edhe disa grekë. Pa tjetër, se juve izotëroni gjuhët. Ju e një shëmbulli poliglotizmit. Jo, kjo në të thotë se koha ime... për rendiment të kufizohet. Pa tjetër, pa tjetër, po, si do qoftë. Por, për shumë shpesh, kur bisedoj me shkrimtar serb, apo bosnjak, apo Macedonas, ata thonë që duke qënë gjutë vogla, Italia, Franca, Anglia, nuk është se kanë do një interes të mafë. Êshtë vërtet, se, themi frengisht, on në pretë korish. Bënë të përkësesh, Diana. On në pretë korish. I japim vetëm të pasurve. Kështu kë jetojmë në në peshen e anglishtes, e angluam, gjuhën anglo-amerikanë. Dhe 20 vjetët e fundit. Edhe gjerba. Spanishtja dhe germanishtja pastaj. Sa për gjuhët kë i kjuajmë gjuhët rala, gjuhët
të vendeve të papesh ekonomike ose pa... A vëndet në zhvillim që i quajnë, pa. Zhvillim, duhet gjetur, me gjitha të, sa shtëpi të voglja për të apasionuar, pas zbulimeve, të vlerave, të panjohura. Do më sepse të frasë shqip nuk do të thotë se je... Ske, për të thënë edhe ti, fjallën tënde, dhe në orkestrën e botërorit të menduarve. Shtu që... Do një strategji më të përpunuar, kjo? Po, ata, po, ndoshe... Galimar nuk mi merë, nuk mi merë në kase, nuk mi merë... Këto shpite mba, po, ato të mëzaja. Por, sa njerës, sa që janë të apasionuar ndaj letërsisë, të kuptim plonë, të më thënë, ata ka, me gjitha ka, shpipotuse më të vogla, ka rrugë dalje, ka dritare. Por, naturisht, e kekja është jo aqë të shtëpit, qëshja e shtëpive, të gjeshin e shtëpi, me gjithë se nuk është e lehtë, nuk është e lehtë. Por, një shpipotuse e vogla, pa mund të gjithë. Problemi është me shtypin, ata nuk të nxjerrin artikujt, kupton? Ky është problemi. Ky është problemi. Se nuk të promovojnë me temin e tani. As radio, radioja, as televizioni. Me zor, me zor. Të mos kesh ndonjë njohurin, ndonjë mikësim, të njohurin, rekomandim. Unë, natyrisht, në kuadrë sentit jenë me shtypin të rethi, dhe më thonë, krajino. Të distriktit atje, po. Tani, më njofin ata, si përthys, si studius, si letë, si shqipe, po. Por, ata të Parisit, ku ta dinë, le kozoto. Se kush është, e thatë në të folme në imarës, e më rituaj, po. Shumë interesante. Unë, pak më parë, ju më tregua dhe do doja që ta bisedonim dhe këtu dhe për kureshtin e atarë tyre që në ndjekin, se një nga fabulat e Dritëro a Gollit, Kali dhe Gomari, që ose zgaboj, është vërë në muzik nga një muzikant francesë. Do doja të atregonim këtë histori ka që interesante. Kam pasur një student, i cili ishte shumë dhe i dhënë pas letrave, me cilë në gjeta shumë pik takime, këna lidhnin, këmën të lidhnin, dhe u bëm mikë. Tani a jeshte dhe kolegë, por i ri, nda mund të isha gjësh i ti, në mos i ati se pak u i ti. Edhe, a ishte muzikant shumë i aftë, i bije shumë vegla, edhe i ka pëlkyer shumë ajo me disë tjerash, sepse dhe të shkej... A i mësoj shqip? Jo, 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 i lezon vetëm frëngjisht. Pra ndaj, i erdi në dërmendë të bëj një muzikë, se është edhe kompozitor, edhe vurin në muzikë, e këtheu në këngë, poezia, fabula e famshme, Kali dhe Gomari, e cila u dëgjua në brëmje se parjeru. Në takime që u bënë për Dritëron. Po, në teatrin vërtar. Edhe e kam unë në CD të kënduar nga aji. Që ne do të adhikem pas tak, po. Me theks aji, sepse ka ironi aty, insolence, kje themi, një insolence, kje themi frangishtje, fa shaka, provokuese, me nënë kuptime, do më thënë, e kështu kje aji e bëri muzikën, po, melodin, me tingull, më fani, të la Brassens, e të përzirë me Gainsbourg. A, një përzirë të këfilë. I ka shumë okej fër këto këngëtarë, kë janë bërë bejtegjin me kuptim të mirë të fjallës në Francë, kuptonë. Pra daj, edhe e kam në CD se kemi një qizurë për kefi tonë. Edhe bashkë me këta, kemi një sërë të tërë në këtë CD, në bazë të me shokjerim, duke u shokjeruar, me shokjeri, me muzikë nga... nga Joravel, një tjetër francez, Sati, edhe Kurt Weill, edhe mbi këto muzika, unë recitoj frëngisht njësër poezisht për hënën. Se ka shumë... Të dritërojt, gjithë. Po, të dritërojt, se e këmë le... Ka humorin, ka... Le poezit të mërkullushme, po. Të mërkullushme për hënën, le... Poezi lumeë, edhe pastaj vjen ky këngë, Kali dhe Gomari, le long d'un sentier de montagne, allait un cheval, et cetera, et cetera. Edhe ju e keni bërë merim, Po,
ka gjeta ca arima, po. Se pa ku pjesërisht. Këtë dëgjohet si këngë. Edhe është mjaft mirë. Edhe natyrisht futa edhe këtu aty dy vargje në shkipën tim. Dy vargje në shkip. Po, e ku të daj, nëse si të më ke nëzirë këtë veshgjatë, që e kemë me pengonë rrugën këtë divën, se kam përmendë. Po, në të dëgjojmë pastaj dhe da. Dhe të dëgjojmë. Dhe me thënë, desha të thoshja, që jo gjithë një përkësimi që na mundon dhe na lodhë, nuk është dhe vetë bimër, është dhe një profesion shumë i bukur. Është një profesion... Po, është një profesion i bukur, shumë. Është një farë leximi të theluar, me gjithë se vuaj nga fakti kjo përkthime, me vjedhin kohë për të lexuar lirisht, pa kopsharje. Për të përgjërat tjera, po. Edhe për të zgjeroj kulturën tim. Natyrisht kjo më varfëron nga një anë, sepse më largon nga ca vepra kjo presin të li të lexoj, për nga në anë tjetër, ishe joj thel-thel ato tekste të mrekullueshme, që u japë jetën frënge. Mendoj që kemi ne si letërsia Shqipe ka patur një fat që ju ka patur juve në Francë. Shë një fat dhe për mua. Ka një fat i madh për ne. Për mua, për mua. Juve besoj e një njëri që ndjeni me dy atë dhe. Pa tjetër. Jeni francez dhe shqiptar. Nuk kemi që bëjmë dhe në të dhe. Po. Gjuha. Gjuha Shqipe me bërë shqiptar. Është identitet. Gjuha është identitet. Është e çuditshme, po, kjo. Pastaj juve dhe u lidhët me miqësi me njerëz, besoj se keni shumë miq shqiptar. O, mik, më kam më tepër këtu se në Francë. Se sa në Francë, kështu që... Unë shpresoj që ju pa tjetër keni gjëra të tjera në laboratorin të uaj. Mersi. Dhe di që do ritakohemi, ju do vini për sëri, edhe ne do takohemi për sëri në këtë studio, ose në studio të tjera, ose në takime dhe jo formale. Me dëshirë, me dëshirë vetëm. Me dëshirë vetëm shëndet dhe dëshirë për punë. Dhe unë do të mbyllja sonte këtë emision, kaq interesant dhe kaq të bukur, me këngën, e vënë muzikë, me fabulën e Diderot Godit të vënë muzikë. Ja dedikojmë Dritëroj tonë. Dhe faleminderit për të gjithë këtë punë gigantesque që ju bëni. Mersi, bukur. Mersi, mersi, Diana. Faleminderit. Le long d'un sentier de montagne allait un cheval sur les pas d'un âne, tout déployant l'échine, inondé de sueur sous le poids des sacs et de la chaleur. Le maître pressé de rentrer au bercail bastonnait à plaisir la croupe du cheval. À bout de patience, la queue dressée en l'air, celui-ci à la fin trépigna de colère. Cesse de frapper ou je flanque tout à bas. Et qu'as-tu mis aussi cette âne devant moi? Cesse de frapper ou je flanque tout à bas. Et qu'as-tu mis aussi cette âne devant moi? En gatë vetës di fare, unin grati, ku rrugën më ka zën veshgjati. Për para nëzirë me mua, të mos buësh, likë pas taj gomari, sa të duësh. Comment diable forcer le train, quand un long de la feuille encombre le chemin. Place-moi donc en tête et si son pas te contrarie, cravache le baudet tant que le cœur t'en dit. Ainsi va ce monde pervers, délirant, qui veut que des ânes le tirent de l'avant. Ainsi va ce monde pervers et délirant, qui veut que des ânes le tirent de l'avant. Le long d'un sentier de montagne allait un cheval sur les pas d'un âne, tout déployant l'échine, inondé de sueur sous le poids des sacs et de la chaleur.